vetëm këtë element mereni. Kush smuhet prej sehirave? Kush smuhet prej agrakeve? Kush smuhet prej gjinave? Kush ka trem? Kush ka stres? Ka se zëgjumi natëm? Kush qohet në zgjandër? Kush i ka këtë shqetësime? Kush ka probleme psikike, shpirtnore? Kush ka neuropsikiatër? Ai që se përmenë Allahun subhanahu wa ta'ala. Qoftë musliman apo jo musliman? Normalisht jo muslimani ma shumë, po edhe muslimani që nuk e përmenë Allahun, gjithashtu. Andaj një ilaq që është ma i dobishëm se këtë ilaqit e neuropsikiatrave të botës. Përmende Allahun, dhe vazhdimisht, mëngjes edhe mbrëmje, ditën dhe natën, kur ti je duke ecë dhe kur ti je ulur. Mos u ndal duke përmendur Allahun subhanahu wa taala. Ti je i bindur se përmendja e Allahut do ta shton imanin tënd, do ta forcon zemrën tënde, do të bëhesh musliman më i mirë. Do të vjerë turp ta bësh në gjuna kur ti e përmend Allahun subhanahu wa taala vazhdimisht. Mathalu alladhi yadhkuru rabbahu wal ladhi la yadhkuru rabbahu mathalu hayyul mayt. Shembulli atij që përmend Allahun dhe atij që nuk e përmend Allahun është shembulli atij që është i gjallë, atij që është i vdekur. Dallimi i madh. Pse insistojnë në përmendjen e Allahut subhanahu wa taala? Sepse Allahu subhanahu wa taala muslimanëve kur janë në momentin më të vështirë, në luftë, jo në luftë, por në ballafaqim, dy luftim, front, lufta vazhdon, thotë përqendroni dhe përmendni Allahun do xhelal. Thotë përqendrohuni, rini gati, mos gaboni me akishpinën dhe përmendni Allahun. Pse? Se përmendja e Allahut i forcon kënd. Ti forcon kënd, nuk lën me ikmas.